kemi njësor punimet prej disa ditësh në pjesën më të fundit të rrugës Ragam Sheldi. Një rrugë e cila e, një prioritet i njësisë administrative ka qenë në një gjenje të rësisht të përgjës të pa ka lueshme kur bëhet fjalë në kohë të vështira, kur ka rrebeshe, kur ka është ka qenë pashtruar, e pakulluar. Kemi bërë të mundur që vit pas viti të punojmë duke bërë pjesë pjesë investimin. Sot arin që të kemi 4 km rrug duke lidur dy fshatra, fshatin Ragam dhe fshatin Shildi, por njëkosisht edhe duke bërë rrugën e varezave e cila e, i shërben të gjithë zonës Ragamit, por edhe fshatra, e, fshatit Shildi. Unë jam shumë e knaqër që ne arin të përmushim një përmëtim prej disa vitesh në fakt i kërkuar nga të gjithë banorët e Ragamit dhe Shildis, bëjmë të mundur që një zonë e bukur, më do shta ndërmët bukrat e bashkisë të shkodrës, të jetë e aksesueshme nga të gjithë banorët, qytetarët, por edhe turistët, të cilët më do nuk e kanë parë, e cilë e nga liqeni i vaut të dejes, por nga nga tjetër sh, e, mund të aksesohen edhe bukurit e tjera që lidhen me kulturën, traditën dhe historinë e këtyre familjeve. Këtu prodohet duhani, këtu prodohen produkte shumë transishme të bujtësore, të cilët shqitën e shkodrë dhe edhe më tej. Unë duhet t'i falenderoj të gjithë. Ne nuk do të mund t'a kishim bërë atë vetëm. Pra një të që ne një majgjës e cilit ka qenë vlefshme, ka qenë e vlefshme më bështetja që ne nga kanë dhe banorët, më bështetja të gjithë atyre që janë në njësin administrative gurizi, kontribut, pjesë të kontributit të së cilës ne kemi marë për t'a bërë këtë investim dhe sigurisht. Të gjithë qytetarët e bashkisë shkoder, të cilët kanë darë diçka nga vetja që është bërë pjesë e këtë investimi shumë të rëndësishëm. Do t'iftoja të, të gjithve që t'vinë e t'ashohen. Êshtë një në më të bukura, apo zonat më të bukra, tashmë të aksesushme të bashkisë shkodrës. Në fshatin Ragam dhe në fshatin Sheldin.